Po, për shumëm, ja të regoj një me këtë pune pyjeve. Ishim Kosovë, ishim Kosovë dhe po bunim i garë në Kosovë. Edhe i thash një kolegu tim, i thash Musa, a parashutën aty, i thash se nuk ke mundësi me ungrejt, se ishte era shumë keqë. I thash, hape më grejt, po leje, thash se unë e di, oke, okay, i thash. Doli në fluturim, sa po ditë në fluturim, nuk arritit ngrejë, ra komplet në pemë, me gjithë parashut, edhe u desht prejnin 6 pemë që të ndzirë një parashut, aty miqës e morën vesh ato të Kosovës, pyjores dhe i fushin burg.